Mirëmbrëma të nderuar të shikues, unë sot jam me kreun e Aleancës Kuqezis, Zotin Kreshnik Spahiu. Spahiu, mirë se erdhët në emision, ju Mirë mbrëma. Do ta nisim pikërisht me zhvillimet e sotme në seancën plenare. Ishin sërish tensionuara. Cili është komenti juaj në lidhje me to? Po, që vërteta situata parlamentare dhe ajo politike në Shqipëri për ngjan pak a shumë klimës apo parashikimit të montit në këto vende tropikale, ku gjatë 24 orëve del dielli dhe ka stuhi 24 herë. Dhe gjithmonë kjo ndodh orë pa orë. Praktikisht nuk është normale dhe kjo gjithmonë e fut në krizë dhe shmang çdo lloj stabiliteti politik në Shqipëri. Ende nuk është e qartë qeveria të ku synon, ende është e paqartë agjenda e opozitës. Askush nuk e kupton nëse do jetë në agjendë reforma apo dekriminalizimi, nëse do ketë konsensus apo do ketë bojkot. Unë ndjej keqardhje sepse gjithmonë kjo largon mundësinë për të vënë në agjendë situatën reale dhe ka një spostim të vëmendjes nga konflikte të paqëna. Sot askush nuk merret me çmimin e naftës, sot askush nuk merret me papunësinë, sot askush nuk merret me çështjet e territorit, sot askush nuk merret me sistemin e falimentuar bankar në Shqipëri, sot nuk merret askush me çmimin e energjisë, me taksat që rriten çdo ditë dhe sot futet në një kolaps Shqipëria në disa debate të cilat mendoj që futen qëllimisht në një agjendë e cila pengon çdo ditë zhvillimet politike, ekonomike dhe institucionale të Shqipërisë. Ajo çfarë mund të them me bindje të plot, është që Parlamenti Shqiptar, dhe këtë e kam qoftë për Edi Ramën, qoftë për Lulzim Bashën, nuk është një tepsi me oriz që jo mund të qërohet kokrë pas kokrë, krundet këtej dhe kokrat e shëndechme në tepsi. Ky realisht është një krunde jashtë gjithë tepsia dhe ka vetëm një zgjidhje që të merret dhe të hidhet në kosh, të shpërndahet ky parlament dhe të kemi zgjidhje të parakoshme. Në fakt e keni përmendur shumë shpesh idenë e hedhjes në kosh. A do ndodhë vërtet në ditë të gjitha? Dgjoj, besoj që shqiptarët çdo ditë kanë dëshirë ta hedhin në kosh këtë elitë politike, e cila vetëm fjala elit nuk i takon, por për shkak sepse establishmenti që ka marrë peng dhe 25 vjet kemi të njëjtat fytyra, fatkeqësisht çdo kush në tavolina, në bare, në restorante, në familjet e tyre dëshiron që këto krundë të shikojnë koshin e plerave. Nëse do të bëhet e mundur një ditë, unë mendoj është çështje kohë. It is not question if but when. Pra, nuk është çështja nëse do të ndodhë, po kur do të ndodhësh, vetëm çështje kohë. Rikthehemi sërish te seanca e sotme plenare. Patëm një zhvillim surprizë, ishte pikërisht zonja Leska që i bënte kërkesë Zotit Meta për dërgimin e mandatit saj në kushtetuese. Si e shihni këtë vendim të saj? Ishte vullneti i saj apo imponuar nga Edi? Sigurisht është i imponuar me detyrim nga Edi Rama. Edi për sa kohë, Edi Rama kemi mësuar që për sa kohë nuk rrezikon vetë, karrikën si kryeministër, është i gatshëm të flakë tej çdo koleg tin. Mendoj që me një gur ka vrarë dy zogj. Ka vrarë zogun e opozitës si alibi për të mos dhënë konsensusin për reformën dhe zogun e dytë është eliminon dikë nga lista e deputetëve, edhe sikur ta diegi gjykata kushtetuese. Mendoj që Edi Rama nuk ka pasur në plan dhe në agjendë që ta ketë Vali Leskajn në parlamentin e ardhshëm në listën e deputetëve. Janë një kategori e nivelit të Bem Blushit, Arta Dades, Namik Dokles, Bashkim Finos, apo Vali Leskajt, Nuk do jenë më pra ata që do mandatarës t'i quanim senator të socialistëve, që ai mezi pret një sebeb për t'i larguar nga skena. Në këtë rast, arrat i qëron me duart e opozitës dhe besoj që i ahodhi mishin gjahut dhe në këtë Në kontekst, fakt u duk sikur u çarmatos opozita nga këto dy po në vendime një të fundit. farë mënyrë u çarmatos dhe problemi është që çarmatimi ndodh më shumë tek faktori ndërkombëtar.
Opozita ngriti një, unë nuk them me të padrejt, me të drejt, sepse besoj që argumentat për konflikt interesi ekzistojnë, dhe ngriti një pretendim ligjor dhe kushtetus për konfliktin e interesave të këtyre dy deputetëve me mandatin e tyre. Dhe duke e lidhur dhe me çështjen e dekriminalizimit apo të konfliktit interesave, apo me përfshirjen e biznesmenve që përfitojnë nga politika, Partia Demokratike mundit që ta shndrojë në kaos një dhe të tërheqë faktorin ndërkombëtar në këtë çështje. Ta bëjë atë në një farë mënyre pjesë të këtij fronti. Në momentin kur Edi Rama nuk ndjehet i rrezikuar personalisht, është gatshëm të djegë çdo person. Madje unë mendoj që edhe Koço Kokëdhimi në një moment caktuar ai mund ta përvlojë në hell Vali Leskën dhe çdo kënd tjetër. Dhe në këtë moment opozita nuk besoj që nuk ka qenë e përgatitur dhe në një farë mënyrë ka mbetur pa këtë skenar i paparashikuar. Ja, skenari i paparashikuar. Ndonse Edi Rama jemi mësuar që për hir të pozicionit të vet edhe po ti biesh me shpull nga njëra faqe, për të mos rrezikuar karrikën e kryeministrit, ai ta kthen faqen tjetër, thotë vazhdoj gjuajin, fal, thotë se kisha un fajin. Pra është kjo natyrë ndryshme, është një anë krejt tjetër e medaljes që kemi parë me Berishën, kur ishte kryeministër i cili të tijët, kushdo qofshin, i mbronte deri në ekstrem. Pra, ish kryeministri Berisha kishte rregulla tjera loje, që do të thotë përballë kundërshtarit nuk i shiste bashkëpunëtorët e tij, në shpesh herë edhe sikur ata të kishin shkaqe për t'i larguar. Pra, mund t'i largonte ata, po jo kur i sulmonte kundërshtari. Dhe kur ata i sulmonte opozita, Berisha i mbronte me çdo lloj mjeti. Kështu kemi parë rastin e 21 janarit të Ilir Metës, që kishte bashkëpunëtor dhe në asnjë rast nuk e shiti. Rasti Meksit, kishte rastin e Aleksandër Meksit në 96-97, ku populli kërkonte dorëheqjen e ish kryeministrit Meksi, apo shumë ish ministrave të tjerë në konflikte të ndryshme apo deputetëve. Edi Rama nga natyra thot që për hir të postit vetë është i gatshëm djegje vetëm tjetë kryeministër, nuk ka rëndësi pastaj se kush janë kuajt, që ai ndron gjatë udhës vetë për të qenë i pari i Shqipërisë. Me qemi këtu, cili është komenti ju lidhje me protestat tek liçeni që po zhvillohet nga ana e opozitës? Dgjoj, çdo lloj proteste është e lishme një. E dyta, protesta te liçeni ka sensibilizuar mjaft opinionin publik dhe për sa kohë që dhe shoqëria civile shumë faktorë kanë qenë përfshirë. Duke qenë parë përfshirë ju si lëvizje politike. Këtu do të vi. Ne kemi zhvilluar tre protesta tek Bashkia e Tiranës kundër Erjon Velis, një ndër cilat edhe për çështjen e parkut. Por në optikën tonë, ne kemi konsideruar të mjaftueshme nivelin e protestave, maq sa i kemi realizuar, sepse fokusimi i gjithë faktorit opozitar, shoqërisë civile, çdo zër i kundra, vetëm në disa muaj tek Erjon Velia, në një farë mënyre, o është një spostim i luftës opozitare, ose na duken energji të tepërta. Për një arsye të thjeshtë, nëse ka një demokrat që na ndjek, do t'i thoja që është gabim. Pse është gabim? Sepse lufta opozitës nuk është vetëm dhe vetëm me Erjon Velin. Por lufta e opozitës duhet jetë me Edi Ramën. Sot opozita shqiptare nuk synon marrjen e Bashkisë Tiranës. Sot opozita shqiptare e ka luftën për të marrë qeverinë shqiptare. Në fakt duket sikur është devijuar, sikur është ka një lloj devijimi. Nëse ne të gjithë fokusohemi, shpenzojmë energjitë tona për të rrëzuar Erjon Velin, për të mbyllur dyert siç e mbyllëm ne, për të rrëzuar, për të hequr betonin etj. U arrestuat madje aty zotëri. Po, unë personalisht jam arrestuar vetëm për këtë çështje. Por nga ana tjetër them që lufta nuk mund të shkojë në infinit vetëm për 5 pm në parkun e Tiranës. Pse? Sepse lufta jo nuk është për 5 pm te parku, por një arsye të thjeshtë, sepse Tirana tashmë është e okupuar. Shqipëria është e pushtuar. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që i shpëtojmë apo nuk i shpëtojmë ato 10 pm në parkun
e Tiranës. Ne nuk kemi shpëtuar Shqipërinë më aq. Ëh? Tiranën e ka marrë lumi tashmë. Tirana nuk ç'bëhet më, sepse ne nuk mundet që ato 2000 pallate jashtë kondicioneve urbanistike sot i vëmë Tritolin dhe ti shëmbim Tiranë. Pse? Se ato janë shitur. Aty banojnë tashmë 400.000 gjysmë milioni njerëz në pallatet që ka miratuar Edi Rama. Edi Rama është pushtuesi i kryeqytetit shqiptar, sepse ka miratuar 200 leje çdo vit, 200 pallate çdo vit jashtë kondicioneve urbanistike, pa parking, pa panel diellor, pa ascensor, pa gjithë kushtet e urbanistikës. Pra sot i kanë zënë diellin, i kanë zënë gjithçka banorëve të Tiranës. Dhe në këtë kontekst ne nuk mund ta zhbëjmë, të kujtohemi kur është pushtuar Tirana. Kujtesin, për ato 10 pemë që kanë ngelur, tani të shpëtojmë 10 pemët. Pse? Po ne njëherë duhet të çlirojmë Tiranën nga pushtusit. Dhe pushtusi i Tiranës dhe gjithë Shqipërisë është Edi Rama dhe Erjon Velia. Mos harrojmë që Edi Rama ka miratuar lejet e Garda, ka miratuar lejet e Fakulteti Ekonomisë, ka miratuar gjithandej. Dhe gjithë energjit e liderëve politik nuk mund të shpenzohen për muaj të tërë vetëm tek 10 pemët e parkut. Sot ka probleme më madhore që ne duhet pa tjetër të rëzojmë këtë qeveri, të rëzojmë të pushtet. Dhe nuk mund të përbëj kaos. A mundet për një dursak të përbëj kaos, rëzimi qeveris për 10 pemët e parkut Liçenit në Tiranë? Jo. A do t'ja di a i Tropojani, a i Vlonjati, Gjirokastriti, Lezhjani, Korçari, se qa po bëhet me 10 pemët në Tiranë? Jo se janë shumë indiferent, po më thoni cila qeveri ka rënë në botë për 10 pemë të një parku. Qeverit nuk mund bijen dhe nuk mund sakrifikohen gjithë liderët politik të hynë burg një pas një për 10 pemë. Duhet kaos më gjithë përfshirëse. Duhet kaos më gjithë përfshirëse. Jo duke e lënë këtë duke e harruar. Por, ne duhet motivojmë popullin opozitar që kërkon ndryshim, që kërkon një Shqipëri tjetër, me kauza më kombëtare, me kauza të cilat fatkesisht, unë mendoj sot që Edi Rama ja ka arritur qëllimin duke ngritur një alibi dhe duke spostuar gjithë opozitën në konflikt me Erjon Velin. Ai ishi gatshëm dhe Erjonin ta djeg, ta bëj tabel qitje që të gjithë merren me Erjonin dhe ky dali si burr i mirë në fund. Kush është strategjia që duhet të ndiqë zoti Spahiu? Ta motivoni, kush duhet ta motivojë? E ka opozita këtë gjë? Dëgjo, së pari, kur themi opozit, nuk mund të kemi një koncept abstrakt. Ne si kuqezis, mund të marim flamurin dhe s'mund të themi jemi ne opozita, sepse populli opozitar është më i madhë se sa kuqezint. Nga ana tjetër, edhe PD-ja nuk mund të pretendoj që ajo është dhe mbetet e vetme si opozit. Unë mendoj që sot ata që kërkojnë ndryshim, ose që janë kundër Edi Ramës dhe Partia Socialiste janë një numër shumë i madh se Partia Demokratike. Dhe së pari mbetet unifikimi qëndrimeve opozitare e një mendimi politik, analitik, për kauzat dhe problematikat cilat do të çonin në zgjidhjen e çështjes. Opozita nuk mund të fshihet pas gishtit. Nëse opozita pretendon që i është vjedhur vota, që Edi Rama përsëri do manipuloj. Unë kam qenë shumë i vëmendshëm në intervistat apo deklarimet politike që ka bërë të dy liderët opozitar, Lulzim Basha dhe Sali Berisha, të cilët me shqetësim kanë thënë që Edi Rama nuk rrëzohet me votim, me zgjedhje, sepse me zgjedhje ai sërish manipulon. Atëherë pyetja është shumë e thjeshtë. Partia Demokratike ishte viktime një rezultati zgjedhor fatal për të, që e qojnë parti të tretë në zgjedhjet e 2013-ës, pra të qershorit, të pushtetit lokal, ku ajo humbi majorancën e gjithë këshillat bashkiak, ku doli LSI-ja e dyta në shumë qytetet Shqipërisë. Tani, pyetja është shumë e thjeshtë, pse opozita nuk përleshet, Partia Demokratike nuk përleshet dhe të hynë burg për mbrojtjen e votës lirë, për një sistem zgjedhor ndryshe, për reformën elektorale, po merret me 10 pemë. Pemët nuk janë themelet e ndërtimit një shteti. Vota e lirë është themeli ndërtimit një shteti. Qofse Partia Demokratike do kujtohet
të protestoj kur të humbasi prap zgjedhjet. E ka shumë gabim. Deputetet e Partisë Demokratike, përfshirë dhe ne, duhet hymë burg për votën e lirë. Nuk mund vetë sakrifikohemi për 10 pem, sepse ne nuk kemi parti mjedisore, ekologjike. Ne nuk kemi opozita e gjelbërt. Sidomos këto janë lëvizjet majta kryesisht që sensibilizojnë popullin. Ne si jemi në Norvegji tani që të qojmë popullin për 10 pem të parkut. Jo se nuk duhet protestojmë për atë, por ne nuk mundet të vetë flijohemi për 10 pem, sepse Shqipëria sot është këtu ku është jo për shkak të atyre pemve, është për shkak të sistemit politik, është për shkak të sistemit elektoral, është për shkak të korrupsionit, krimit, marrjes peng të shtetit. Dhe në qoftë se opozita parlamentare nuk e ka të qartë këtë gjë, mund je keqardhje të madhe, kupton, sepse në radhë parë duhet nxjerrim refleksion nga gabimet tona. Dhe gabimet duhet reflektohen më një herë për të kuptuar kundërshtarin. Kundërshtari arriti në pak muaj na zhvendosi ne në luftë me Bashkinë e Tiranës. Dhe ne t'i bijem një fylli që praktikisht e mori me 100.000 vota diferencë Tiranën. Dhe ishte një turp i madh për Partinë Demokratike që të humbasi kryeqytetin, aty ku erdhi sistemi demokratik dhe solli rotacionin politik të përmbysjes komunizmit, vjen Erjon Velia, një kandidat adoleshent, nga më doptit e mundshëm, që dhe partinë e vetë ka kundra, le ta mundi me 100.000 vota diferencë Partinë Demokratike. Kjo është një gabim historik. Dhe këtu, në një farë mënyre, Partia Demokratike duhet nxirrte refleksion në fakt që nga gabimet e vetë. E parashikuat të gjë për para zgjedhjeve, kështë rezultatën e Tiranës dhe... Po ne kemi qenë në këtë studio, bashkë, kemi diskutuar me qetësi. Unë ju kam thënë që Partia Demokratike duhet të tërhiqe dhe të bojkotonte të paktën pjesëri zgjedhjet. Dhe i shkreti ambasador amerikan, Donald Liu, themi shkreti se në i hertë këta se marrin seriozisht, i tha dhe i angriti topin, që këta në rafi shatë të bënin golin. Si, pa i tha, i bëj thirje popullit shqiptar, mos votoni kriminelet, sepse Partia Socialiste kishtë rendit një sër kriminelës si kandidat për deputet. Atëherë, nga këto qytete, Partia Demokratike të thonte, bashkohemi me Washingtonin, ne tërhiqemi nga zgjedhjet, buj rumë fitojnë ju, bëni që të doni, po ne në zgjedhje me kriminel, pse? Se unë nuk mund të hyrë ngarë me një kriminel. Ne kemi hyrë për pushtet politik, nuk kemi hyrë për pushtet kriminal. Nga ky moment duhet tërhiqe. Nuk e dëgjoj thirjen tonë për bojkot, vuan sot si që vuan dhe nuk protestoj. Historia është, çfarë bëri Partia Demokratike kur u mbi zgjedhje? Shkojmë në pushime, në plazh. U mushën plazhet gjithë demokratë. Gjithë i shikojnë në rërë duke shulluar. Kjo është e papranueshme. Pse? Sepse tani protesta është e pavlerë. Nuk sensibilizon dot. Nuk përmbyset pushteti me 300 veta që dalin të parku. As me 300 tonat. Por, unë jam dakord me atë parimin që ne të godasin çdo ditë, si ajo pika ujit e cila thyen dhe shkëmbin. Por, duhet me kauzat komtare, me kauzat që të sensibilizojmë me gjithë publikun. Sepse problemi është, do të vim përsërit e njëta histori. Muajt po kalojnë, mundot që Edi Rama e qonë zgjedhjet parakoshme. Sa e përgatitur është i përgatitur është fronti opozitar, po opozita shqiptare për të përmbysur, po së që do ndodhë si kur Edi Rama të fitoj përsëri zgjedhjet? Së kur është e legjitimon për një mandat. E legjitimon dhe për 4 vjetë tjera. Dhe ku ishim hitë gjikundi, fillojmë, këthejemi deja vu të njëta situatë. Me që përmonde ambasadorin Lu, do të e një mendim të lidhëm me biron komtare të jetimit. Ashtë pikërisht si pas modelit të FBI-s, do të thënë që përflitet? Dëgja. Kjo është një qështje... Jeni jurist me profesionëve, bështëta. Në radhë parë do t'i thoja gjdo teleshikusi që mos mbajnë asë një shpres të një sukses i byros së jetimit. Për faktin se e para unë mendoj që nuk do të aprovohet në parlament. Jam i sigur që opozita shqiptare nuk do t'i api votat.
e dyta, edhe sikur ajo të kaloi. Duke sikur arrit një konsensus, domethënë. U arrit konsensusi, po jo vota. Sepse reforma kushtetuese është më e gjerë se byroja dhe ka disa pika të tjera në të cilat opozita nuk ka për të rënë dakord. Dhe për sa kohë nuk do bie dakord në pjesë të tjera, nuk kalon si paket. Byroja e hetimit nuk do kaloj si votimi veçantë. Ku janë pika që do has kundërshtime? Ku do has kundërshtime? Do has kundërshtime tek gjykata e lartë, tek gjykata kushtetuese, tek prokuroria, tek prokurori përgjithshëm, tek Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe tek zgjedhja e Presidentit të Republikës. Këto janë shumë pika atë. Ja, janë pikat kryesore. Sa ty ju dhimbse të pushteti vet. Kam përshtypjen që ka një amplifikim dhe një zhurmë më tepër se ç'mendohet. Ka shqiptarë që mendojnë që byron e hetimit do ta drejtojnë amerikanët. Tani pse un jam skeptik? Kam disa arsye profesionale pse jam skeptik. Jo politike. Edhe një herë i them teleshikuesve, jo politike, i kam profesionale. Për DNA-n e shqiptarëve do t'i thoja që në prokurori ka një strukturë të ngjashme, e cila përpara 10 vitesh u trumpetua me të madhe, ju ra daulleve si shpëtimi i Shqipërisë. Ajo quhet task force. Task force-a është një segment i brenda prokurorisë, e cila heton dhe është organi procedues për krimet në ekonomi, korrupsion dhe në politikë, për korrupsion. Kontrabandën, korrupsionin, gjitha krimin politik. Dhe task force-ën u bashkuan gjithë segmentet që lidhen me policinë, prokurorinë, ministrinë e financave, pastrimin e parave, gjithë strukturat cilat mund hetonin krimin ekonomi. Sot ka prokurorët super paguar që punojnë në këtë prokurori, kanë autonominë veçantë, dhe nga ana tjetër, ky program prej 10 vitesh është asistuar nga amerikant, nga prokurorët FBI-s dhe nga programi OBDAT i financuar nga qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Çështja është sa eficient ka qenë? Pikërisht pra këtu duhet ndalë. Pra, sot ne kemi një strukturë që quhet Task Force, merret me krimin në ekonomi, me korrupsionin, drejtohet nga amerikant, asistohet me paratë të tyre, ka prokurorët FBI-s dhe rezultatin e kemi zero. Ju po thonë që do kemi tjetër gjë me një emër tjetër, që është Byroja Kombëtare e Hetimit? Unë mendoj që ka një ndryshim të emrit, sepse kjo strukturë nuk është e kontrolluar nga politika praktikisht. Pra, nuk e kontrollon as opozita, as qeveria, që të themi që ka dështuar sepse është në kontroll qeveritar. Tani, unë kam skepticizmin tim profesional që të them që Byroja Kombëtare e Hetimit do të ketë njëtin fat dhe të njëtin rezultat si task force-a, të cilën por sedër profesionale nuk po theme ka zero. Nuk janë arsye politike, çfarë arsye janë? Profesionale, do të thonë, se janë përgatitur sa duhet? Dëgjoj, arsyet mund të jenë të shumta, është realiteti shqiptar. Un kam qenë dhe mbetim i një ideje solide, që për sa të kohë kemi një sistem politik dhe qeveritar të korruptuar, ne nuk do ta ngrem sistemin e drejtësisë, hetimin, gjykimin, nivel më të lartë se si të sistemi politik. Unë jam nga ata që mendoj që shteti, themelet e shtetit nuk fillojnë nga pushteti gjyqësor. Unë mendoj. Dhe jo sepse është bindje personale, po sepse unë i përkas një shkollimi anglosakson. Unë jam specializuar në Britaninë e Madhe dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe aty kam mësuar ABC-n e ndërtimit demokracisë dhe shtetit të drejtës. Demokracia dhe shteti së drejtës në vendet më demokratike të botës ndërtohet duke filluar nga themelet e sistemit politik. Në asnjë nga këto vende nuk e ka ndërtuar sistemin politik mbi kolonat e gjyqësorit. Jo. Është parlamenti i cili mbi parimet kushtetuese të ndarjes pushteteve ndërton pastaj institucionet e pavarura. Në qovë se ne kemi një parlament të kriminalizuar, nuk mund të kemi një drejtësi të kulluar. Në qovë se ka në i teleshikuse në i shqiptarë që me ndonë
që duhet fillojmë nga pushteti gjyqësor e ka gabim, e ka gabim, e ka gabim, se nuk ka asnjë shtet që ta ketë filluar në këtë formë. Të gjithë kanë filluar nga sistemi politik. Sistemi politik, bazat e shtetit fillojnë nga sistemi politik. Ato e ndërtojnë. A është parlamenti që emëron gjyqtarët? E gjukatës lartë dhe kushtetuse. Po, a është parlamenti që miraton ligjet se si do të emërohen apo shkarkohen gjyqtarët e niveleve tjera? Po, a është parlamenti që emëron prokurorin e përgjithshëm? Po, a është parlamenti që emëron dhe shkarkon presidentin? Po, atëherë, si ka mundësi që këta njerëz janë pjella të kësaj nëne, këta do të dalin engji nga ferra e djallit. Është e pamundur. Djalli do lindi djall. Engjëlli do pjell engjël. Pra, t'jemi konshient për procesin. Po mundohem ta them mënyrë figurative që njerëzit ta kuptojnë. Apo si mundet ne të presim që të mblidhen tani vjetra kriminel dhe jeni keni qenë pjesë e KLD-s për disa vite të njihni ndoshta më mirë këtë pjesë, domethënë të dëgjoj. Unë kjo është arsye, dëgjoj, kur unë flas me kompetencë për këtë gjë. Flas edhe për një pjesë të asaj që kam përjetuar dhe kam përjetuar me dhimbje, e kam parë nga afër. Dhe mos harroni që jam i vetmi njeri në 25 vite që dhash dorëheqje për hir të një kauze. Nuk dhash dorëheqje që të higi në rahatit time. Nuk dhash dorëheqje për të shku në një post tjetër. Dhash dorëheqje për hir të një kauze të një përplasje sistematike që kisha me sistemin politik. Pra kjo është një publike, është një gjë publike që realisht në periudhën në cilën kam qenë në detyrë, i kam bërë më shumë opozit politikës se që mund t'i ketë bërë gjdo kusht tjetër. Dhe realiteti është ky, mos shpresojmë që do t'kemi një sistem gjysor, një sistem vetimi, apo një byro, që këta do t'jetë shpëtimi shqiptarve, që do të stabilizoj realitetin politik në Shqipëri. Unë mendoj që byroja hetimin do të ketë një tim facit task forca e cila është asistuar nga Amerikanë për 10 vite. Përmendët të zgjedhje parkohshme, mendojnë që do jenë pikërisht reforma drejtësi si preludi tyre? Ose si një... Unë mendoj që sa më larkë të duken dikujt zgjedhjet e parkohshme, aq më afër mund të jenë ato. Kam bindjen që në qoftë se reforma në drejtësi nuk do të miratohet, do ketë shumë faktor politik apo diplomatik që do e qënë Shqipëri në zgjedhjet parakoshme. Unë mendoj që në qershor Shqipëria mund tjetë në zgjedhje. Kupton, nuk mund të them do tjetë, sepse unë nuk jam pjesë e asaj vendimari. Dhe një nga faktoret që mund t'i interesoj zgjedhjet e parakoshme, mund tjetë edhe vetë Partia Socialiste. I druhet LSI-s që nuk e... Amplifikon për momentin? Pa tjetër që i druhet LSI, sepse mund të ndodhë që në rast të zgjedhjeve të parakoshme, LSI-a ti bashkohet frontit të opozitar. Por në qoftë se Edi Rama do të gjejë një konsensus me Ilir Meter për zgjedhjet parakoshme, që ata dalin së bashku në zgjedhje, jam i bindur që sot mund të firmonë si zgjedhjet. Sa për mund të jetë Meta opozitës? Unë mendoj që Meta është aqë afer opozitës sa është dhe aqë afer Edi Ramës. Mendoj që shpirtërisht dhe me zemër është ma afer opozitës shqiptare. Besoj që... Ka dhe në shenja, në mjaftë rrasë. Besoj që martesa Rama-Meta është një martes tashmë që divorci është faktik, ata nuk bashketojnë, por nuk kanë qu letra në gjukat për të bërë divorcin, për shkakt shumë interesave. Pra janë si një qift ku të dy e trathtojnë njëri tjetërin sistematikisht. Kalamajt janë në simboli interesave. Jo vetëm kalamajt. Kalamajt i ka ngellë shqiptarve që rrimë për kalamajt, po sot në sistemin kapitalist ka interesa më të mëdha se kalamajt. Pasuria. Dhe besoj që pasuria, interesat mëdha politike, faktor tjerë, i detyrojnë që të vazhdojnë bashketesin dheri në një moment ku kush e kush ta gjej bashortin në pozitat dopta. Gjatë vizitës në Shqipëri, kërë e prokurori i përgjithshëm, zoti Lalla, parlamentoi arrestime ministrash.
Sa mund të jetë e mundshme kjo gjë? Unë mendoj që nuk do të ndodhë. Mendoj, kjo është një perceptim personal. Së pari, në qofë se do ndodhin arrestime ministras, nga PS-ja nuk ndodhë. Po bëj një analizë. Pse? Sepse ministri i shëndetësisë është Edi Rama. Ministri i brendshëm është Edi Rama. Ministri i mbrojtjes Edi Rama. Pra, një plak i mendshëm një ditë më tha, o Krashnik tha, të kam parë që tre herë tha, keni protestu te dera Ilirbeqës. I hodhe dhe bomba tha, ty mu se tha, i vendose flakën në derë, i gjuajtët dhe me veze me domate në kokë, tha Ilirbeqës. A mendon tha vërtet tha, që hajduti është Ilirbeqëa tha, e ke gabim tha. A i nuk merë asë një kacidhe se gjitha ja merë Edi Rama. E la aty për kaqoll tha, se tha, aq budala tha, sa firmon gjdo gjithë Edi Ramas. Se sa e sakt mund tjetë konkluzioni i këti plaku të mëndshëm, këti plaku të urt, unë nuk mund të theme 100%, por që duhet në vërsuar disa këshila, ndoshta duhet në vërsuar, dhe mendoj që Edi Rama nuk do lejoj arrestimin e asnjë ministri të tij. Po u arrestuan, do arrestohen ministrat e Ilir Metës. Por që deri më sot, nuk ka asnjë skandal të përfolur për ministrat e LSI-s. Të paktën nga media, unë nuk kam lexuar. As për Claudia Gjoshën e Ministrisë së Integrimit, as për Lefter Kokën e Ministrisë Mjedisit, as për panaritin e Ministrisë Bujqësisë, edhe për një arsye tjetër. Se Edi Rama është skuth i madh. Në buxhetin e ministrive, ministrita Ilir Metës nuk kanë as 3% të buxhetit. Pra i ka lënë ata pas një kacidhe. Si e ka lejuar zotë Meta? Besoj që Ilir Meta është kujdesur shumë për imazhin dhe qëndrueshmërinë e këtij koalicioni dhe është përgatitur të ecin tokë të minuar dhe ndoshta nuk ka pas interes që dhe ministrave të tij, të cilët në një moment mund t'i dalin jashtë kontrollit, të kishin shumë buxhet, sepse një ministër që se do bënte një skandal, do ja faturonin Ilir Metës, pavarësisht se ai mund ta bënte për llogaritë të tij. Dhe në këtë kontekst po të shikosh ministrinë e Agjinastos, le të themi, i kanë dhënë 10 milion euro. 10 milion euro është vetëm një rrugë fshati po të bësh. Pra Edi Rama do hyn histori si kryeministri që gjatë një mandati nuk do presi shëritin e një rrugë. Po më that një rrugë që sot po ndërtohet në Shqipëri, që ky, sepse një rrugë që ky të presi shëritin në fund të mandatit duhet të filloj tani që për një vit shtrohet, se minimumi do një vit shtrim. Sot unë nuk di asnjë rrugë nacionale. Në vitin zjedhore. Asnjë autostradë, asnjë. Dhe se nuk ka pospatë buxhet. Pra ky është i jashtëzakonshëm, është qeveria që ka mbledhur më shumë taksa. Qeveria e cila i ka 10 fishur rritjen e taksave dhe që nuk bën asnjë investim publik. Se ku shkojnë këto para? A shkojnë koncesione. Që pastaj firmos beqja për sipërmarrje të ndryshme për urgjencën e spitalin e Chicago. Dhe nga ana tjetër parat shkojnë për fushat elektorale. Në këto kontekst qartasi do të thoja që prokurori i përgjithshëm nuk mund të arrestoj një ministër të Partisë Socialiste, se nuk e lejon presioni politik i Edi Ramës, dhe besoj që nuk ka hapësira për të arrestu edhe ministrat të LSI-s, sepse po arrestu një ministër i LSI-s, prishet koalicioni a ditë. Po ishë ministra të opozitës? A, miri, në gjo, të arrestos ishët, vetëm ishët, se unë mendoj që ka ishët duen arrestu. Po të arrestosh vetëm ishët, është dopsi. I kserës. Është dopsi, se i kserën, ne kemi dalë djetë publikisht që lëvizja jonë politike ka deklaruar edhe listën e personave të agimit arë që merin rogë të ksera. Sëpse ksera ishte një ministrë, vetëm për shkak se ishte grek, ishte pjesë i qeverisë. Problemi është gjdo krim, kur ti nuk e bën me koherencën e duhur,
e humbet vlerën e hetimit dhe gjykimit. Drejtësia sigurisht duhet në kohën dhe vendin e durë. Dëgjo, a ka vlerë sot të hetosh fatosnanën? Është jashtë kohë. Po, është jashtë kohë. Do më thënë, pëse sot nuk është pjesë debati fatosnanën? Fatosnanën ka qenë objekti i protestave të përditshme. Të quajtë turë si krye mafios protestat përditshme për korrupsion. Tani në që se duham të kthejemi një sërvin politike. A ka vlerë sot kërkon publiku të hetohet dhe të hymë burë fatosnanën? Jo. Pse? Po iku nga skena politike. Pra nuk e ka vlerën drejtësia të meret me të doptit. Drejtësia duhet të tregoj koherencën në vënjen në vënjen e padrejtësis në momentin e caktuar. Që do të thotë, në qovë se prokurori përgjithshëm do të godas vetëm ish ministra, nuk do të regojmë gjithjetër, vese do të regojmë një nënshtrim politik të sistemit prokuroris ndaj qeverisë aktuale. Në qovë se arrestohen dhe ministra dhe ish ministra, atëherë unë do i shtrëngoja dorën dhe do të thoja tashmë ka shpresë që Shqipëria po ndryshon. Por unë kam bindje që nuk do të ndodhë. Si e pra shkohën e gjyqin dhe ta fajtë? Më që në të fajnë, ishë ministrë arsimit. Me thënë drejten, kam shumë pak informacion për procesin e... është kërkuar një vit burë nga në përgurisë. Besoj që sistemi arsimor, i sistemi arsimor ka qenë zhytur në korupcion. Dhe unë betem i parimit që aty ku sektori është goditur në rënjë, dhe na kanë sjell pasoja, sepse sot Shqipëria do të vuaj edhe për 50 vjet tjera nga korrupsioni në sistemin arsimor. Dhe mbetemi qëndrimit që nëse ish ministri realisht i ka kryer ato vepra, duhet ndëshkuar. Kalojmë tek opozita, zoti Spahiu. Si po drejton zoti Basha? Dëgjoj, Lulzim Basha është një lider politik i ri në tërësi. Dhe kur flasë për lider politik, nuk flasë i ri në politik, po i ri si lider. Edhe, ka një parti një sipërmarrje shumë të madhe mbi supe. Ka partinë e dytë në Shqipëri, ose partinë e parë të opozitës. Dhe kjo është një përgjegjësi e jashtëzakonshme për çdo individ. Sepse pritshmëria dhe kërkesat e publikut janë nivelin më të lartë. Nga ana tjetër, Lulzim Bashës si duhet që drejtoj një parti e cila është drejtuar me një profil shumë të lartë politik. Nga Sali Berisha, i cili ka qenë 23 vite lider i asaj partie, që me meritat apo gabimet e ti, ka lënë gjurmë dhe ka vendosur atë hijen e pazëvendësueshme në parti, sepse çdo kush drejton 23 vite një parti, do lërë një autoritet të jashtëzakonshëm. Dhe tashmë, problemi parë shtrohet nëse Lulzim Basha do vazhdoj me të njëtin model të drejtimit partis, apo me një model të ri. Kote e fundit e parë shumë të lëkundër, dhe më thëmë, njëherë për reformës, pas ta kemi tërheqë, si shpjegoni këto zigzake? Mendoj që, dëgjo, Lulzim Basha ka disa sfida. Sfida e parë është restrukturimi partisë ti. Sepse ju sa po fatë, a duen arrestu ish ministrat apo jo? Apo disa, më falë, disa nga ish ministrat duen arrestuar apo jo? Dhe duhet i dorëzuar drejtësisë këta njerës. Dhe sfida e parë e Lulzim Bashës është pastrimi partisë ti. Nëse këta njerës cilët duhet i dorëzu drejtësisë, duhet i mbajnë parti dhe në drejtimin e partisë, dhe prap do e ketë grupin parlamentar me këta njerës. Sfida e dytë e Lulzim Bashës është se Lulzim Basha është jashtë parlamentit. Pra, Lulzim Basha, shu si Kreshnik Spahiu, flasin nga konferenca shtypi, po nuk kanë podiumin e parlamentit sot. Vota Lulzim Basha është barazë me votën e Kreshnik Spahiu. Êshtë handicap? O, si se është handicap, unë mendoj që është handicap. E treta, problemi madhë është që Lulzim Basha është në dilemën që tjetë lider i Partisë Demokratike apo lider i opozitës shqiptarë. Që janë dy gjërat ndryshme.
E katërta, Lulzim Bazha është në sfidën e një realiteti të ri të medjave shqiptare. Që do të thotë, sot Lulzim Bazha nuk ka asnjë media që ta mbështesë, asnjë media që të jetë në kontrollin e vet, asnjë media ku ai të ketë aksione. Ndryshe nga Edi Rama, i cili edhe kur ishte në opozitë, nga Top Channel-i, e shumë televizione apo gazeta të tjera ishin në dispozicion apo pjesë e drejtimit të politikës editoriale të tij. Dhe këto janë sfida dhe problematika shumë të mëdha që ja vështirësojnë leadershipin Lulzim Bashës. Nga ana tjetër, Lulzim Bazha duhet i gjej pikat e forta vetes që ti highlight, ti vendosi atje që ti menaxhoj pozitivisht. Dhe kush janë pikat e forta të Lulzim Bashës? Të cilat me sa duket as bashkëpunëtorët e tij nuk po arrin dot t'ia bëjnë dallimin, se Lulzim Bazha mund të ketë pika dobta në raport me Edi Ramën, po ka vetë forta si çdo qenie njerëzore. Mendoj që unë e njoh Lulzim Bashën që nga viti 1994, kur kam qenë pedagog i fakultetit drejtësisë, ne patëm një kategori njerëzi që studionin me bursa në disa vendet e Europës, si që ishte Italia, Holanda, Gjermania, dhe më gjithashtu atëherë ta njoh Lulzim Bashën si student të fakultetit drejtësisë. Dhe Lulzim Bazha, për dijenit publikut, dhe kjo është diferenca me Edi Ramën, është që ka qenë nga juristët më të mirë të Universitetit të Utrechtit. Në Hollandë. Në Hollandë. Ndërkohë që Edi Rama është një njeri pa formim të lartë, as juridik, as jurist, as ekonomist, as inxhinier. Edi Rama është një piktor, piktor mund t'i jesh dhe ti dhe unë, që ta kemi hobit, piktorojmë në darkë, apo ditë shtunë e djelë. Pra, Edi Rama është njëri me shkollë të mesme me liceun artistik. Pra, në formimin e vetë arsimor, Lulzim Bazha është më i formuar edhe për shkak të shkollime, edhe liceun ku e ka marrë në Kotenverit, Edi Rama. Pra, nuk ka asnjë formim tjetër. Dhe, pra, ndaj Shqipëria është futur në kolaps dhe një krizë të jashtëzakonshme, edhe për shkak të deficiencave arsimore që ka Edi Rama. Edi Rama është artist, por kjo nuk mjafton. Pra, Edi Rama mund të ishte shumë mirë drejtori i teatrit të operas dhe baletit, drejtori liceut artistik, po pse jo, apo i akademisë arteve, mund të ishte dekan, deri këtu mund të ishte karriera e Edi Ramës. Po që Edi Rama drejtoj shtetin shqiptar, nuk e ka formimin e durë, dhe Lulzim Bazha duhet ja di këto vlera vetës, që të krahasohet me kundërshtarin e vetë. Së dyti, Lulzim Bazha mund këtë pas probleme gjatë pozicionit ti si lider, si minister, etjere. Qovë dhe për afera korupcionit. Por Lulzim Bazha nuk e ka akuzua asë njëri që ka lidhje me organizata kriminale apo me bandit që të ketë kriminalizuar parlamentit. Sot asë një deputeti Partisë Demokratike nuk akuzohet që të ketë bërë burg për droga apo për vrasje apo për prostitucion. Ndërsa Edi Rama është akuzuar nga vetë ndërkombëtarët për lidhje me krimin. Dhe këto dy avantaje, Lulzim Bazha ende nuk i ka administruar në mënyrën e duhur. Problemet që sot ka opozita shqiptare është që ende ka një lloj skepticizmi, pra leadershipi opozitar duhet jetë më mendje hapur për të mbledhë gjithë faktorët opozitar. Sali Berisha në 2005 erdhi në pushtet përsëri për herë të dytë me skemën e Berlusconit, Casa di Libertà. Zgjeroi koalicionin? Zgjeroi koalicionin dhe i dha çdo kujt meritën që duaj. Lulzim Bazha duhet jetë ai i cili, sepse nëse ka njëri që duhet nxjerrë këtë analizë, është ai që fitoi dhe kishte diferencën Tiranë me 10 vota. Mos harrojmë, Lulzim Bazha dhe Edi Rama është rast unik ku ndan për 10 vota në Bashkinë e Tiranës, në votime. Çfarë do thotë kjo për një teleshikues? Që dhe 10 vota, familia juaj personalisht, në qovë se nuk vlerësohet nga njëri nga këta lidera, nga Lulzim Bazha, le të themi,
mund t'i shkaktoj humbje në zgjedhje. Pra çdo faktor, edhe një familje, të çon në humbje e zgjedhjeve. Kur je në politik, dhe sidomos kur je në opozit, duhet të jesh i hapur, jo i mbyllur. Të heqë sa më shumë. Dhe problemi, sfida përfundimtare që ka Lulzim Basha, të cilën po mundohet me sforca shumë të fortë të ngrej frymë opozitare dhe protestash. Ne kemi parë protesta edhe të vetëvendosjes në Kosovë, edhe të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës të Ramush Hajredinajt, edhe të Fatmir Limës në Prishtinë. Pyetja është, ku është diferenca e njerëzve me tjetrin? Nuk përmend Albin Kurtin. E thash vetëvendosjes, atë të thash të para. Po kam rezervat e mia për Albin Kurtin, cilën do t'ja u do rezervoja drejtën mbas lidhur ndoshta me Kongresin e Partisë Socialiste. Po lidhur me Kongresin. Ku është diferenca e protestave të PD-s me protestat e opozitës kosovare? Vetëvendosja nuk ka qenë kurrë në pushtet. Dhe deputetet që gjuajnë me bomba, me gaz lociëllës dhe me vezë, nuk kanë qenë ministra në Kosovë. Dhe protestat ju duken më të moralshme dhe popullin e motivojnë më shumë. Handikapi dhe vështirësia e Lulzim Bashës është që në kryet protestave të Partisë Demokratike, me grushta, me vezë, me kudion, me shërënë si ka, me ato që i bënë, është që është detyruar përsëri Ponzier ish ministra që ka 25 vite në pushtet. Që kur publiku i shikon, ajo pjesa gri e popullsisë, që s'është as me PD-n, as me PS-n, pjesa e pavendosur. Po, thot po mirë më tani në këtë revolucionin demokratik ne do dalim që prap të vinë këta ish ministrat, po ne i kishim para 2 vjetësh këta. Prap këta do i kemi ministra ne. Pra ne të heqim Mimin që të vi Dimi, heqim Sajmirin që të vi ky është problem shumë i madh. Që duhet ta zgjidhi. Pse? Sepse Partia Demokratike me para nuk vjen dot në pushtet, se këta i kanë deputetën më miliarder dhe këta shpenzojnë më shumë para. Me media nuk vjen dot se mediat i ka e majta. Pretendojnë që të vijë me moral. Moralin, a e kanë këta ish ministra? A, në qofse këta, në qofse Lulzim Basha dhe opozita e Partisë Demokratike kanë bindjen që këta janë shumë të moralshëm dhe populli vdes që dashurohet mbas tyre, dhe i shikon si njerëz që 25 vjet ndojtë në pushtet dhe s'kanë bërë asnjë lek, e kanë gabim. Dhe nuk do arrin do t'i motivojnë njerëzit për një revolucion demokratik. Unë mendoj që e kanë shumë vështirë dhe prandaj mendoj që këtë sfidë duhet ta kaloj shumë shpejt dhe të rinovoj urgjentisht, por që ajo është një askush mos mund të ndërhyj. Kjo është një konstatim, sepse koha do t'tregojë nëse duhet ta bëj apo jo, sepse ajo është një vendimarrje personale e Lulzim Bashës. Kemi një lëvizje tretë po prap tek kampi opozitar, është deputeti Alban Duka që merr Partinë Agrare Ambientaliste. Pse kjo lëvizje? Në konversimin tuaj. Po mendoj që është një përllogaritje elektorale që duke kandiduar për një parti të re dhe në një koalicion, aritmetika e votave mundëson që kryetari partisë të jetë përsëri pjesë e parlamentit. Nga ana tjetër, ka një background të Agron Dukës, si ministër bujqësie, me partin, me sektorin e bujqësisë dhe me sektorin e objektit të veprimtarisë që ka dhe kauzës që ka partia agrare. Mendoj që është për këto arsye. Nuk e se i kam kushtuar shumë vëmendje. Sa solide është opozita? Unë nuk mendoj që opozita shqiptare është sot solide. Mendoj që është as pak. Përkundrazi po fiton terren gjithmonë më shumë majoranca dhe pozita, Partia Socialiste. Po ta shikosh që në pak muaj kanë zirë jashtë influencës opozitës dhe ka vërë nën kontrol majorancën dhe opozitën e Kosovës. Dhe të vim tek konstatimi që bëra, që sot Hashim Thaçi me Partinë Demokratike të Kosovës është shumë afër dhe është aleat strategjik i Edi Ramës dhe i Partisë Socialiste. Po nga ana tjetër kemi dhe një vetëvendosje dhe një Albin Kurt, i cili qartazi
është deklaruar si parti e majtë dhe madje si nacional komunist në Kosovë, dhe ku fatkeqësisht kanë zgjedhur si aleat Partinë Socialiste. Është nonsensi më i madh që një parti nacionaliste zgjedh një aleat internacionalist si Edi Rama dhe Partia Socialiste. Dhe ky është një gabim fatal, sepse nëse do të tradhosh kauzën, sidomos kauzën e Bashkimit Kombëtar, zgjidh aleat dikë që është kundër Bashkimit Kombëtar. Gabim me dashje apo pa dashje? Po, unë nuk mendoj që Albin Kurti mund të bëjë gabime pa dashje, si ky, sepse e zeza është shkruar mbi të bardhë, ku Partia Socialiste është kundër Bashkimit Kombëtar dhe nuk e kanë programin e saj. Nga ana tjetër, 24 orë provuan denoncimet tona, ku pas fotos Edi Ramës, ku i kishte hedhur kraun dhe ishte përqafe me Albin Kurtin, nuk kaluan 24 orë, ku bashkëpunëtorët më të ngushtë të Albin Kurtit, Arbër Zajmi, këshilltari politik, Bojken Abazi, këshilltari për mediat, dhe gjithë kabineti që i është vënë dispozicion nga Tirana, u arrestuan dhe u shpallën non grata nga Prishtina. Dhe Edi Rama heshti dhe nuk i kërkoj llogari Hashim Thaçit, që pse shtetasit shqiptarë, sepse kryeministri shqiptar ka detyrimin të mbrojë qytetarët e vendit vet, jo të mbrojë vetvendosjen, po të mbrojë qytetarët e vet, të cilët kishin shkuar në dispozicion të Albin Kurtit, si mund të arrestohen dhe shpallen non grata, pse? Vetëm se punojnë me opozitën atje. Dhe 24 orë mbrapa i nguli thikën pas krave Albin Kurtit. Albin Kurti ka bërë vetvrasje politike ditën në cilën ka shpall aleat dhe ka pranuar dali për krahu me Edi Ramën. Jo si kryeminister, se unë do ta pranoja nëse Albin Kurti respektonte qeverinë shqiptare, kryeministrin e Shqipërisë në një aktivitet të shtetit shqiptar. Por Albin Kurti zgjodhi kohën dhe vendin e gabuar, sepse shkoi në kuvendin e Partisë Socialiste. Edhe një herë, e Partisë Socialiste, jo e qeverisë shqiptare. Dhe i shkoi Edi Rama si aleat, si kryetari i Partisë Socialiste, jo si kryeministri i Shqipërisë. Dhe shkoi në një kongres në cilin ratifikoi statutin dhe programin në cilin nuk deklarohet Bashkimi Kombëtar dhe refuzohet, realizimi aspiratës shekullore për Bashkim Kombëtar. Pra, Albin Kurti nuk ka bërë gjithë tjetër, vetëse i ka bërë gropën kauzës dhe programin në cilën është ngritur. Sot, nëse do të kishte, a i hedhë bomba ty muse në Prishtinë, por në qëse kishte një vend ku do të hithë bombë me gaz lëcjelës, bombë ty muse, duhet ishte kuvendi i PS-s. Pse? Kongresi. Kongresi i PS-s. Sepse, sot, në qëse Kosova rrezikon federalizmin dhe ngritjen e komunave serbe që të marrin një autonomi mbi çështjen dhe skandalin e tashmë të quajtur Zajednic, është për fajt të Tiranës zyrtare. Dhe dikush më të thotë, po çfarë ka Edi Rama dhe Tirana? Po, ka Tirana dhe Edi Rama. Sepse Zajednica po bëhet e mundur si pasojë e negociatave dhe këmbgulljeve të Vučić dhe të Beogradit. Pra, Brukseli ka pranuar në negociata me Vučić që të federalizohet Kosova. Dhe komunat serbe të marrin një lloj autonomie, buxhetit veçantë të tjerë. Dhe kushtrohet Edi Rama. Në qoftë se Edi Rama do të çohet dhe do t'i kërkojë Brukselit dhe Washingtonit që, dakord, ne pranojmë Zajednicën, por me një kusht. Që komunat dhe bashkitë shqiptarëve në Maqedoni të shpallen autonome si Zajednica. Komuna e Luginës Preshevës, e Bujanovësit, e Medvegjës, të shpallen Zajednicë dhe të kenë autonomi. Ulqini dhe Tuzin Malëzi, edhe ato të jenë një Zajednicë në vete. Pse? Sepse shqiptarët Maqedoni janë 20%, serbët në Kosovë janë 5%. Në qofse Edi Rama do të njohi parimin e reciprocitetit diplomatikë, dhe do të thotë siç Beogradit ja plotësoni kërkeset, na e plotësoni dhe ne Tiranës për shqiptarët në Maqedoni, për shqiptarët në Serbi, për shqiptarët në Malëzi, për 24 orë Washingtoni dhe Brukseli do të tërhiqeshin nga Zajednica. Dhe
Albin Kurti nuk do kishte nevojë që të përleshej me bomba me gaz lotcjellës atje, sepse Tirana do të vendoste një standard, ha? Do vendoste standardin që vetëm nëpërmjet parimit të reciprocitetit do të tërhiqej, edhe vetë Beogradi do të zbythej nga kërkesa për një zajednicë. Pse? Po sepse po të kishte zajednicë në të gjithë Ballkanin, do federalizonim Maqedoninë, federalizonim Serbinë, federalizonim Malezi, federalizonim Kosovën, çfarë do ishte kjo? Fuçi baroti. Ballkani do dilte jashtë kontrollit për 24 orë. Pse se bën Edi Rama këtë? Dhe pse e bën Beogradi? Çdo kush, pyetja shtrohet shumë e thjeshtë. Pse Beogradi kërkon për komunat serbe në Kosovë, autonomi? Pse nuk kërkon Tirana për komunat shqiptare në... është e njëjta gjë. Madje me një ndryshim shumë të madh. Ata janë trojet e tyre, ne jemi në trojet tona. Pse ne nuk e kërkojmë zajednicën? Pse e kërkon Vučić? Se kërkon ky? Sepse ky është një lider inferior dhe jo lider ballkanik. Dhe duke qenë lider inferior, ky intereson vetëm një gjë: ti hapi krahun në dëm të interesave të kombëtare, ti fusi thikën pas shpine Albin Kurti të Hashim Thaçit dhe të dali tek perëndimi që ky ka influencë. Dhe tani ky shkon në Washington me titullin dhe me mandatin që është lideri i shqiptarëve. Dhe ky mund të negocioj për Prishtinën, ky mund të negocioj për Shkupin, me gjithçka. Vini i japin një palë pushime Ali Ahmetit edhe me ndu Thaçit këtu. Pin koktej në për Himare, në për këto. Ata shkojnë bëjnë marveshje me Gruevski. Gruevski fiton pa zgjedhjet. Dhe i kanë darë këta zonat e influences. Dhe e njëta histori, pse mos ngrifet Hashim Thaçi aty. E di kush e ka uruar Hashim Thaçin, vetëm qeveria dhe opozita e Tiranës. As Bruxellesa o as Washingtoni, pse? Po mandati Hashim Thaçit është gjykat kushtetuese. Sepse është me të njëta probleme antikushtetuese si Bexhet Pacolli. A u zgjodh Bexhet Pacolli president dhe humbi mandatin? Po, mos e vërtet. Po, nga gjykata kushtetuese. Për të njëjtat rrethana është Hashim Thaçi dhe perëndimi nuk po uron Hashim Thaçin. Këta nxituan, turojn Hashim Thaçin. Do ta rrezoj? Po, dhe Hashim Thaçi do të rri president, pse mbi dy koncesione mbi interesat kombëtare. Për shkak të demokracionit ndarjes kufirit në Malzi, që po i fal territore Malzi, në Rugov dhe në Pej. Dhe e dyta për shkak të zajednicës. Toleron serbët, bëhet president. Dhe këta, vetëm këta e urojnë. Po ku ka politikë më pro-sërbe se të bësh këtë punë? Dhe po ja u themi një. Këtu nuk jam i njanshëm, pse? So po unë japë kritikat e mija si për Hashim Thaçin që është në pushtet, edhe për Albin Kurtin që është në opozitë. Po mundohem të jem shumë realist dhe i vërtet në këtë. S'po i mbaj krahun askujt. Por aman, kur prekin interesat kombëtare, këtu duhet ja u thosh trash. Dhe këta janë viktim tërësisht e Tiranës zyrtare dhe Edi Ramës. Jo më kotë sërbët, kanë pas një strategji. E bëj luftën në Tiranë që të pushtoj Kosovën. Këthemi sërish në vëndin tonë, pikrish të kompozita ishim. Partitë e vogla pa dhe një trez, pikrish ditë në verës me 14 mars. Dhe aty u hodhe ideja një krimit një poli të tretë. Sa e mundur është kjo? Bashkojnë gjithë partitë e vogla, kërën një poli të tretë. Unë personalisht i kam parë me skepticizëm për shkak të disavantajëve që ka me kodin zgjedhor. Mundësia është shumë e madhe për të bërë poll tret, po ka një pengesë reale. Pengesa reale është se kodi zgjedhor nuk të mundëson prezencën e numëruzve. Pra, ti bën poll të tret kunder dy të mëdhajave, PD-s dhe PS-s, dhe votat i numërojnë ata. Pra, ne kemi një eksperiencë, nuk krijuam poll dhe koalicion poll të tret, po dolëm si lëvizje kundër PD-s dhe PS-s në zgjedhjet e 2013-s. Ata nuk t'japin mundësinë që të numërosh votën tënde, marrin votën tënde e ndajnë për gjysë, gjysë PD-ja, gjysë PS-ja, dhe çfarë vlere ka pastaj poli i tretë? Se këta thonë, hajde luajmë futbollin e bashkë, po edhe arbitrin, edhe portierin e kemi ne. S'ka problem, ja urrim ne portën, më nuk lejojmë gol që të bëjmë ne, thonë. Pra, vëm portierin të ty dhe do gjuajmë ne po gol, pra portieri jonë, ja, bro. Dhe më thënë, se si mund tjetë një sistemi atil, vetëm këta e din. Pra, ligjin nuk t'japin mundësi që edhe sigur të bëjsh 20 parti, pra pa i thot votat, ju 20 ve ja unë numërojmë ne.
sepse kjo nuk është një lojë ndershme, nuk është e barabartë. Dgjoj. Kushtetuta e Shqipërisë thotë, votimi duhet të jetë i lirë, i barabartë, i drejtë për drejtë. Në Shqipëri është as i lirë, as i drejtë për drejtë, as i barabartë. Pse? Por nuk është i drejtë për drejtë sepse në Shqipëri deputetët emërohen nga kryetari i partisë, jo nga populli. Që do të thotë, nëse Edi Rama të vendos të dytin listë, të tretin, të katrin, ti bësh deputet. Nëse të vendos 140-in, populli nuk ka mundësi që ti të jesh deputet. Pse nuk e bën ai këtë? Nuk e bën sepse nëse ai vendos 140-in, bën blushin dhe vet parin dhe ja lë popullit në dorë që të votojë emrin. Populli mund të votojë Ben Blushin më shumë se Edi Ramën. Dhe si do rrim politika ai nëse populli voton Ben Blushin që ky e vendos të fundit dhe nuk voton Edi Ramën. Dhe ana sjellta kështu është për të gjitha partitë. Nga ana tjetër, këta nuk i marrin dot lek biznesmenëve. Sa i biznesmeni të jep 1 milion euro për të bërë deputet në Partinë Socialiste, po ta jep që tjetë i dytë i tretë në listë i sigurt. Nëse ai nuk do ishte sigur dhe populli do votonte. Populli s'do votonte atë halabakun dhe kriminalin e qytetit. Po populli do votonte një njeri të ndershëm. Dhe nuk do kishte vlerë renditja në listë e kryetarit të partisë. Dhe besoj që në këtë kontekst sistemi elektoral është shumë i disfavorshëm. Po të parasysh këtë që thatë zoti Spahiu, ju si aleancë kujdesi, do shkoni vetëm zgjedhje apo pjesë koalicionit? Jo, ne nuk do të shkojmë vetëm të radhë në zgjedhje, duke qenë se kemi një popull që nuk i kupton ku është e drejta, e vërteta, e mira, dhe nuk është një popull që pranon që ti dalësh kundër të gjithëve, ne e provuam, po këti, ose popullin a mbështetit dhe i vidhet vota, që dhe për këtë, ne nuk kemi interes që prapë mbështetësve tanë të i vidhet vota, ne do të pranojmë të jemi pjesë e një koalicioni, majtas besoj jo. Për të arritur një synim i cili është objektivi jon për të pasur grupin ton parlamentar. Duke u renditur si një parti e dytë në një koalicion, ne kemi të gjithë shanset për të nxjerrë 7 apo 8 deputet sepse vetë sistemi elektoral të mundson një gjë të tillë. Kjo është një betejë dhe një sfidë cilën ne duhet të arrijmë me çdo kusht në këtë proces zgjedhor. Dhe në këtë proces zgjedhor jemi duke punuar gradualisht, si që dihet qartazi, ne kemi negociata dhe kemi kontakt me njësër grupimesh politike në Shqipëri. Qartazi nga media është për cilë që ne jemi kontaktet vazhdushme dhe urat e komunikimit janë me faktorin politik. Faktikisht, ju kemi parë duke drekuar me Zotin Meta, parë disa kohësh. Dëgjo, unë nuk kam drekuar vetëm me Zotin Meta. Në ditë vijim, si që shpar... Dhe një drek dhe me Zotin Bashën? Si që shpar, unë me Ilir Metën, Lulzim Bashën, Ben Blushin, me të tre këta, po dhe me faktorët të tjerë, po aqë të lartë, kam kontaktuar disa herë, qovë dhe drekuar, dhe mendoj që në një moment caktuar, ne po punojmë që të ketë një opozit gjerë, solide, të pjekur, të maturuar. Duke përfshirë si vet, Zotin Blushin? Si e vetmja mënyrë për një rotacion politik. Unë mendoj që Ben Blushi është një vlerë, qoftë për një opozit brenda majorancës aktuale. Është një aset, qoftë për Partinë Socialiste, qoftë për sistemin politik në Shqipëri. Këtë nuk e them, sepse nuk kam ndonjë thjesht një, nuk e them për shkak të miqësisë. Madje shpesh herë Ben Blushi ka qenë shumë kritik ndaj lëvizjes tonë politike. Por e them sepse çdo lloj opozitarizmi sot duhet të arrijë qëllimin final dhe betejën e parë që është rrëzimi i Edi Ramës nga pushteti. Pa një opozit gjerë, çdo subjekt politik, kur vetë Partia Demokratike, do në qëfëse ka i demokratë që të nëndjek, duhet tjeti bindur që PD-ja e vetme si logo, të harroj, që do të cilë i rotacionin politik. Sepse eksperienca politike ka të reguar që nga viti 1992 deri më sot, ajo nuk mund të siguroj më shumë se 71 deputet e vetme. Tuk e i shtuar shumë disa vantajet tjera,
që ka sot, mungesën e një buxheti, mungesën e medjave, një koalicioni të gjerë, rrethanat politike, nuk është në qeveri si është në opozitë, etj. Etj. PD-ja nuk mund vi kur me 71 deputet e vetme në pushtet, nuk mund vi LSI-ja, s'mund vi Alianca Kuqezi, etj. Etj. Dhe për sa kohë ne vetëm askush nga ne nuk mundet të marrë pushtetin, vet Edi Rama dhe PS-ja nuk mori 71 deputet. Pra, fitoren më të thellë që pati PS-ja e kishtën 2013. Sa deputet mori? 65. Kur zdoj fitoj më? 65. Pra, sot sistemi politik ka një diapazon a gjerë sa është e vetme një parti politike nuk e fiton dot. Dhe përsa ko të vetëm askush nga ne nuk e fiton dot pushtetin dhe nuk sjell dot rotacioni politik, jemi të detyruar për shkak të skemës të pranojmë koalicion të gjerë. Në zgjedhjet e ardhshme besoj në vitin tjetër, jo parakoshme. Po, në të dyja rastet, qoftë për zgjedhjet parakoshme, qoftë në qershorin e 2017-s, ne do të uronim që të kishte zgjedhjet parakoshme, se vetë zgjedhjet e parakoshme nënkuptojnë ndryshim, vetë zgjedhjet e parakoshme nënkuptojnë rotacion. Shpresoj që Partia Demokratike ta kuptoj këtë, se gjithmonë i kupton pak gjërat me vonesë, ende vazhdojnë të rrinë në parlament dhe unë nuk e kuptoj për çfarë rrinë, se vota e tyre s'ka fare vlerë aty. Ndoshta rrinë vetëm për të shfrytzuar atë podiumin e mikrofonin e kuvendit. Mendoj që është shumë pak që sepse nuk frymëzojnë popullin dhe nuk sjellin një proces të shpejtë ndryshimash. Qarta si nëse Edi Rama do të shkojë në zgjedhjet normale të 2017-s, a i shkon me një avantaj shumë të madh, dhe, sepse do të konsolidohet, do tjetë shumë e vështirë që në 2017-ën, nëse s'ka zgjedhjet parakoshme, të kemi një përmbysje të Edi Ramës nga pushteti, në që ose nuk provokohet nga protesta masive gjatë këtyre muajve. Shpa ju më përndërgjit të kështë të në qërë të vështirë. Ishte knajsi për mua. Të ndërruar të shikues, ky ishte Këndvështrim për sot, ishim me kreun e Ancës Kuqezi, zotin Kreshnik Spahiu. Unë le takim sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natë mirë.